Mirë, siç po thoja pak më parë me mozën, do të ishte mirë që të gjithë ne ta nisnim këtë vit të ri me pozitivitet. Dhe e ndjej atë energjinë tuaj që ndoshta me vete jeni duke thënë mirë e ke ti, po ku ta gjejmë ne pozitivitetin? Si mund ta nisësh vitin e ri me pozitivitet kur ke mbyllur një 2022 ndoshta të mundimshëm, të lodhshëm, me shumë ngarkesë? E të tjerë, e të tjerë. Edhe unë në fakt nuk e di se si bëhet kjo, por kam dy të ftuara specialiste si cila në fushën e saj që do të mundohem të vjel sa më shumë sugjerime dhe opinionet të tyret. Mirë dita dhe mirë se erdhët, Manjola Baçi, psikologe, kështu që më mirë se një psikologe nuk mund të na e thot askush. Edhe Valbona Baçi, si për marse, duhet të sjarë për teleshikuesi që nuk janë kushërira, nuk janë motra, kanë të njëjtin mbiemër dhe rastësisht u gjendën në të njëjtën studio për të nisur këtë 2023 së bashku. Uroj njëherë që t'ja keni kaluar bukur festën. Jemi shumë herët, ndoshta po nuk e di se si e keni bërë atë listën e gjërave, e dëshirave, e atyre synimeve që keni ju për 2023-ën dhe është kjo një piknisje për ta rifilluar nga e para, për të lënë pas ato gjëra që nuk na kanë ecur. Në fakt jemi thjesht duke vazhduar jetën nga dhjetori në janar. Teorikisht nuk ka ndryshuar asgjë, apo jo? Kush e merr fjalën, Manjola? Patjetër. Së pari, nëse do ta merja personalisht, pra duke referuar vetes time se si përjetoi unë ndjesitë e festave, të pushuarit, e të ndarit të gjërave në mënyrë kaq të bukur sa dhe atmosfera, i gëzohem asaj që po jetoj tani. Pavarësisht se ne kemi kaluar një vit shumë të vështirë. Apo gjatë këtyre tre viteve të vështira, se cili nga ne kërkon që të jetë, të ketë një bonses për veten e ti, të saj, pra të jetoj mirë, të jetoj në atë mënyrën e të qenurit mirë me veten dhe mirë me çfarë e rrethon. Kështu që unë e nisë duke festuar me miqtë e mi, pra duke ndarë me ta prezencën time, pranin time, për kushtimin tim, të mendoj në mënyrë që jeta është e bukur, jeta është e shkurtër, në atë dimension që ne e shikojmë, por kjo nuk mund na likështoj, pra me fjalën e shkurtër, por ti themi që jeta është vërtet kjo që është, ti përshtatemi, çfarëdo lloj gjëje që ne na ndodh, të gëzojmë, pra dhe t'i përballemi sfidave, sepse për ne këto vite kanë qenë plot me sfida dhe me të papritura, me të panjohura, ku ne duhet që të jetojmë të tashmen. Dhe duke jetuar të tashmen, është që të bësh një lloj rezumeje, çfarë ke kaluar dhe çfarë kërkon të përjetosh tani. Pra shumë e rëndësishme mënyra se si ne duhet të mendojmë dhe të gëzojmë për çfarë kemi në këtë jetë. Valbona, të ka rastisur ndonjëherë gjatë dhjetorit për shembull ti thuash vetes të mbaroj edhe ky muaj, të mbaroj edhe ky vit, edhe t'ja nis nga e para. A është një janari fillimi i diçkaje të re? Në realitet për mua fillimi i diçkaje të re është çdo ditë. Nuk pres një datë apo një fund viti apo një fillim viti. Për faktin që çdo ditë që Zoti na jep është një dhuratë dhe ne e kemi në dorë ta bëjmë atë të bukur ose më pak të bukur. Në realitet ne kemi çdo gjë që na nevojitet për të qenë të lumtur. Vetëm varet se ku e çojmë fokusin. Sepse në jetën tonë diçka mungon gjithmonë, por ka dhe shumë gjëra të mira. Atëherë, aty ku do mbajmë fokusin, aty luhet edhe jeta jonë. Nëse ne fokusohemi tek gjërat që kemi dhe na bëjnë të lumtur, atëherë jeta jonë, dita jonë, java jonë, muaji ynë do jetë i lumtur, i plot. Nëse do fokusohemi në gjërat që na mungojnë, atëherë normalisht do jemi gjithmonë në kërkim të diçkaje që na mungon. Dhe dihet mungesa nuk të bën shumë të lumtur. Të zbrazë edhe më shumë. Po nëse do fokusohemi te gjërat që na mundojnë, ndoshta filozofia ime të menduarit, sepse më është dashur pak kohë të arrij në këtë filozofi, është ajo që kam eliminuar nga fjalori disa fjalë që
le të themi i bën keq mendimeve dhe mendjes time. Për shemb, një nga këto fjalë është mundimi. Lodhja. Lodhja. Stresi. Po. Dhe shpesh herë këtë gjë në ditët e sotme e has me miq, të cilët të parën pyetje që të bëjnë është a je lodh, a je mërzit. Pra nuk e di, un punën që kam zgjedhur të bëj e kam zgjedhur për pasion. Nuk ma ka dhënë dikush ose si mund thuash, nuk e bëj se duhet të arrij në fund të muajit dhe o bobo ato lekët. E kam zgjedhur me pasion. Edhe kjo më bën që të shkoj me gëzim në punë, për mua nuk është sakrificë të punoj dhe nuk është lodhje në të njëjtën kohë. Normalisht që në fund të ditës trupi ka nevojë dhe të qetësohet, mendja ka nevojë të qetësohet. Por kjo në çdo lloj pune që do të bësh, dhe nëse ti e merr si një lodhje dhe o bobo çfarë jam duke bërë, atëherë ti nuk do të shkosh asnjë ditë me gëzim në punë. Gjithmonë ky fokus dhe mënyra e perceptimit të asaj që jemi duke bër ndryshon gjithçka. Nuk e di ç'thot psikologja për këtë dhe sa ndihmojnë këto le të themi gjetje, për shembull eliminimi ose largimi nga fjalori ose nga të folurit tonë të përditshëm të disa termave që ndoshta edhe na sugjestionojnë. Është shumë e vërtetë ajo që shpreh Valbona, pra fokusimi, përqendrimi tek gjërat pozitive, tek gjërat e mira, tek aftësia çfarë ne kemi, te potenciali ynë. Pra të përqendrohemi tek potenciali që ne kemi. Shumë njerëz nuk e njohin aftësitë veta, nuk e njohin të mirat që kanë, pasionet, hobet e tyre. Pra ti ndajnë dhe ti mëshojnë fort cilat janë pasionet që të arrin që t'i bëj të lumtur dhe të ndihen mirë me veten, pra duke u fokusuar tek ajo çfarë të bën mirë ty realisht. Pra të ngrihemi çdo ditë duke bërë pse jo ushtrime të vogla për të bërë një katarsis të çlirimeve të emocioneve të gjatë natës, pra të të menduarit të thellë që kemi bërë. Bëjmë një çlirim të anës fizike dhe pastaj fillojmë dhe furnizojmë trupin ton duke ushqyer mirë, pra të ham ushqimit që ne duam dhe të mos dalim asnjëherë, sepse furnizojmë psikikën ton. Dhe pse jo na bë rezistencë në trupin ton, në mendjen ton. Pra janë disa mënyra, detaje që mund të duken të vogla, por që ne ja na shkalojmë dhe pastaj ulin rezistencën e trupit ton dhe të mendjes ton. Pra të fokusohemi tek këto që ne t'i bëjmë mirë vetes dhe duke i bërë mirë vetes, ne i kemi bërë mirë familjes, shoqërisë, kolegëve, miqve tanë. Pra rëndësia është që ne të fokusohemi dhe të përqendrohemi tek ide tona që ne duam të bëjmë gjatë ditës. Pra të kemi vërtet, nuk është e lodhshme që të kemi ne një agendë. Mund edhe ta sistemojmë në trurin tonë, t'i shkruajmë, pra nuk është e nevojshme që t'i shkruash në letër. Mund ta bëjnë. Po mund t'i rëndisim në kokë. Por mund ta bëjnë edhe në mendjen e tyre. Pra ti shkruajnë, ti listojnë çfarë duan të bëjnë sot. Kjo është ajo që dal nga dal, ata fillojnë dhe e bëjnë rutinë të përditshme dhe fillojnë të jenë organizativ për veten e tyre dhe për pjesëtarët e familjes. Pra të mos anashkalojnë gjithçka që i bën mirë atyre. Pra duhet bëjnë gjëra që i bëjnë mirë atyre, jo të tjerëve. Pra se çfarë do thonë të tjerët, çfarë do mendojnë të tjerë, do t'i duke me çuditshme. Unë shpesh them që ne të ballafaqohemi me veten tonë për para pasqyrës. Të flasim, të bëjmë një monolog të vetes tonë. Pra, si jemi ne? Çfarë duam ne? Çfarë ku duam ne të shkojmë? Pra janë disa pyetje që janë kaq klishe dhe kaq të parëndësishme, si, çfarë dhe ku, që si duhet t'ia bëj unë vetes, po t'ia bësh sepse aty ti reflekton vetëdijen tënde. Pra sa i vetëdijshëm je ti? Je përballë vetes tënde dhe e shikon me detaj jo vetëm konstruktin tënd. Por shikon se si mendon ti, se si e bën ti mimikën, sa shprehës je, çfarë ndodhi në mimikën tënde. Shpesh herë ne Blerina pyesim, a je i lumtur? A pyesim a u lodhe dhe a je i lumtur? Më pak a je i lumtur. Njerëzit më një herë pas kësaj pyetje stepen. Pa. Ulin kokën, përtypen, shikojnë diku tjetër dhe pastaj
thonë që po, nuk e di, a jam e lumtur. Në momentin që thonë nuk e di, harrojnë që lumturia është kaq bazike, janë ato çastet e vogla ku ti je mirë me veten tënde, ku ti je mirë me familjarët e tu, pra ku ti po gëzon një shëndet, ku familjarët e tu gëzon një shëndet, ku ti ke njeriu që do pranë, ku ti ke fëmijën pranë teje. Këto janë momentet, kjo është lumturia, kur ti bën atë çfarë do, pra që ti nxit pasionin tënd, ti nxit aftësitë tua. Kjo është pjesa e lumturisë. Pastaj në koku ti e shtrin këtë dëshirën, pasionin, atëherë ti fiton një tjetër çast lumturie. Por gjithmonë njeriu duhet ta mbajë të ngarkuar dhe të kënaqet me çfarëdo lloj gjëje. Si e thashun që në fillim, që mua më gëzon atmosfera festive. Pra unë përjetoj të gjitha atmosferën që është krijuar në Tiranë, të gjitha atmosferën që është krijuar në Përlagje apo në shtëpinë time që unë ja kam krijuar vetes. Pra i shijoj një çaj të ngrohtë, aromatik, shijoj vendin komfort të ngrohtit, pra çdo gjë, një bisedë të këndshme me familjarët e mi, me miq, ku ndaj një gotë verë. Pra këto janë që ne duhet t'ia plotësojmë vetes. Dhe nuk është luks, është një diçka që duhet ta realizojmë dhe ta kemi ne. Shoh që Valbona gjithë gjithkohës pohon me kokë dhe me sa duket është shumë dakord me gjithë sa the dhe unë jam shumë kurioze Valbona sepse ti në profesion je supermarse. Edhe në ka pasur vit të vështirë, besoj, ose vitet vështira së fundmi, ka qenë pikërisht kategoria e biznesit, supermarketëve. Dhe megjithatë, krahas biznesit, krahas familjes, të gjithë impenjimeve të tua të përditshme, ka arritur gjesh balancën tënde dhe thua, po, jam e lumtur, besoj. Pa tjetër. po. Nëse do t'i përgjigjesh e bëhetjes së manjolës. Balancën pa tjetër që po, sepse unë mendoj që nëse një njëri kërkon të jeti lumtur e gjenatë, nuk e bazon lumturin e ti në pjesën ekonomike, apo nuk ja atribuonat të dikujt. Sepse nëse ne themi jam e lumtur se jam e martuar, jam e lumtur se jam nën, atëherë në momentin që fëmija ytë do të shkoj në rrugët e botës që e presin dhe ja urojmë, gjitha nënat i urojmë fëmijëve këtë gjë, atëherë ti do ngelesh e palumtur. Në momentin që mund të ndodhë që një martesë përfundon, atëherë ti do jesh e palumtur. Në momentin që prindrit e tu lën këtë dimension, atëherë ti do jesh e palumtur. E atëherë çfarë do të thotë kjo? Që nëse lumturia i atribuohet të tjerëve, do të thotë që kjo nuk është një lumturi e vërtet, është diçka, le themi, fasad, kalimthi, ndërsa lumturia e vërtet është ajo që bazohet mbi veten. Aty, ku çdo gjë ka një pyetje, një përgjigje, ka një fillim, ka dhe një mbarim. Për të qenë lumtur, e lumtur, nuk mjafton vetëm fakti që të punosh, ti kesh të gjitha të mirat. Por në momentin që nuk bën paqe me veten tënde, me ato valbonën e vogël që ke brënda, sepse të gjitha traumat, problemet, fillojnë tek ai fëmiu i vogël. Ajo që tha psikologja është shumë e rëndësishme, sepse të flasësh me veten përpara pasqyrës është shumë e rëndësishme, është një ushtrim. Normalisht edhe aty ke nevojë për dikën që të tregoj si bëhet, cila është rruga që duhet ndjekur. Por e rëndësishme është që ti bën një ballafaqim. Dhe duhet pasur parasysh që personi që kemi përpara pasqyrës është i vetmi njëri i sinqert që kemi në jetën tonë, që nuk na thot asnjëherë asnjë gënjeshtër dhe që nganjëherë është edhe këshilltari ynë më i egër. Ai që ose nuk kritiku më i madh. Ose ndonjëherë kritiku... i themi ndonjë gënjeshtër të vogël vetes. Ajo pastaj pasqyrohet në jetën tonë. Sa më shumë e gënjejmë, aq më pak. Po ndoshta duke u parë më shpesh në pasqyrë mund ta evitojmë. Kam njohur një person që për një periudhë të shkurtër ishte, le të themi në thonjza, bënte edhe rolin e mikeshës, që më pati thënë disa herë, unë kam frikë të shihem në pasqyrë. Mbas saj e kuptova pse. U kishte bërë aq keq njerëzve edhe mua, përfshirë dhe mua, po dhe familjes së saj, saqë ajo kishte frikë ta shikonte veten në pasqyrë. Pra në momentin që ti mund t'i thuash në një gënjeshtër vetes, okay, por nuk ke frikë ta shikosh veten në pasqyrë, atëhere
shko përpara se do thotë që nuk e bër ndonjë gjë kaq të rëndë që është e parikuperueshme. Pastaj në jetë ne shpesh herë fitojmë dhe shpesh herë mësojmë. Fjala gabim për mendimin tim ose humbje nuk duhet të ekzistojë, nuk humbasim. Universi ose Zoti, unë e quaj Univers, dikur tjetër e quajnë Zot, lirshëm të ndihemi në këtë drejtim, ka këtë të mirë. Në momentin që ti nuk e ke mësuar mësimin, ai do të ta paraqesi përsëri. Pra është në dorën tënde nëse dëshiron ta jetosh edhe një herë atë situatë, apo e mësove mësimin dhe next, please. Kjo nuk do të thotë që askush nuk është i pagabueshëm, por nga ato mësime që ne marim, është mirë që të vëmë mend dhe të mësoj, çfarë na kanë dhënë si kjo eksperiencë, çfarë na mësoi, sepse këtë gjë do ta transferojmë në jetën tonë. Dhe kjo do të na bëjë të jemi të lumtur. Mos ta shikojmë asnjëherë veten si persona që kemi gabuar kaq rënd dhe këto gjëra janë të parikuperueshme. Asgjë nuk është e parikuperueshme. Këto janë ato që ne na plagështojnë shpeshherë dhe në momentet vështira dhe kur ne e njohim shumë mirë teorinë, kur vjen puna tek praktika, pra nëse ne do të na kërkonte dikush një këshill në një moment vështirë, do të thoshim, shiko, mos se mendo ka gjatë, mos e rëndo kaj shumë veten me kritika, mundo të fokusohesh diku tjetër, pra ne jemi të aftë ta logjikojmë dhe të arsyetojmë dhe t'japim këshilla. Kur na bien barra të vogla ose të mëdha mbi kurriz, aty pastaj fundosemi në më të shumë të në rasteve dhe nuk e dim më atë rrugën për të dalë. A ty si a bëjmë? Sepse, ndodhë kjo, Blerina, sepse ne japim rëndësi më të madhe vuajtjes, pra plogështis, dështimit, zhgënjimit, se sa nevojës për t'ja dalë në banë, ose për të dalë. Sepse, është e pave të dishmja jonë, Blerina. E pave dishmja jonë është që ka akumuluar aty vuajtjen, dramën, traumën, pra të gjitha të këqijat, dhe nuk shikon zidhje, pra e do zidhjen të menjëhershme, nuk e do, pra zidhja ndonjëherë është e ngadalshme, dhe duhet të marri kohë realisht. Pse e merë ko? Sepse me që për aq vite ti ke jetuar në këtë vuajtje kaq të madhe, edhe zidhja, ose për ta gjetur ti vete, po nuk është me një kërcitje të kishtave, por duhet të investosh ti tek vetja, tek ajo energjia jote që nga energji negative, pra plogështi, mënyrë që ti vuan dëshpërimisht me veten tënde, të kalosh në një epok apo në një stat më të mirë të vetes tënde. Pra ti ke frikë se mos të ndodhi sërish kjo gjë, kjo traumë, pra kjo ligështi, dhe ti e ke frikë që ta jetosh të lundur. Pse ne themi që unë tani e ndihem mirë, mos më ndodhi ndonjë gjë, kam frikë se mos më ndodhi ndonjë gjë. Edhe kur jemi mirë, duhet të kontrollojmë mos më ndodhi diçka e keqe. Jetojmë në ose njeriu ka jetuar për një kohë shumë të gjatë me vuajtjen dhe nuk e di çastin e lumturisë ose të qenurit të mirë. Ne duhet të mësojmë që zgjidhja vjen gradualisht dhe kërkon kohën e vet, kërkon mendësi, kërkon një mendësi të re. Një mentalitet të cilët ti duhet ta zhbësh atë që ke kaluar gjatë këtyre viteve dhe ti rikthesh vetes tënde një përkushtim, një dëshirë që ti e meriton gjithçka në këtë jetë. Dhe të mos ta shikojmë veten që unë nuk meritoj asgjë, pra unë e meritoj këtë vuajtjen, unë e meritoj këtë të keqen, unë e meritoj këtë gjë që po më ndodh mua dhe nuk meritoj që të jem mirë, ose nuk po e gjej veten që të jem mirë. Pra të kuptojmë që jemi ne që e ngarkojmë me mendime negative, jemi ne që i japim forcë pushtetit të vuajtjes, por jemi dhe ne që mund të ndryshojmë gjithçka tek mendësia jonë. Ai dimensioni i viktimës ndonjëherë na duket edhe një justifikim i mirë për të mos bërë gjëra. Jam kurioze me qënëse jemi në përfundim të minutazhit, Valbona, çfarë u thua fëmijëve të tu për të qenë gjithmonë pozitiv? Që të zgjedhin të jenë të lumtur, të mos fokusohen asnjëherë në atë çka shoqëria kërkon, ku kërkon ti drejtoj, por të zgjohen, të zgjojnë ndërgjegjen. Një fjalë urt thot, nëse ti nuk do të zgjosh ndërgjegjen tënde, çdo gjë që do të ndodhë në jetën tënde do ta quash fat.
Në realitet, fati nuk ekziston. Është një doktor, Mate, ai ka shkruar një libër Çfarë trupi thot. Do të thot që në librin e tij pa ka shumë thuhet kjo që nëse ne nuk e dëgjojmë trupin ton, ai do të na përgjigjet në një farë mënyre. Ky është një ndër librat më të bukur që kam lexuar dhe tjetri është Të jesh i lumtur tani i Franco Bianchit. Kjo do të thot që ne shpesher fokusohemi tek e kaluara ose tek e ardhmja, por duke e lënë të tashmen pa jetuar. Këtë ju mësoj dhe ju them fëmijëve të mi, jetojmë të tashmen, duke me të mira dhe me më pak të mira, duke u munduar t'i kthejmë ato në mënyrë sa më pozitive në jetën tonë, por asnjëherë mos të fokusohemi se çfarë ka ndodhur ose o bobo çfarë jemi duke pritur. Ne i vetmi person që mund të ndryshojmë jemi ne, pra veten tonë. Askujt tjetër nuk mund t'i ndryshojmë mendjen. Kështu që duke u mësuar fëmijëve të jenë të lumtur dhe të jenë vetvetja në të tashmen, ju kemi mësuar gjën më të madhe dhe ju kemi dhënë një pasuri në këtë rast. Sepse bota që na rrethon, pak a shumë në radhë të parë për gëzime dhe për temën që keni zgjedhur, sepse asnjëherë nëpër televizione nuk flitet për lumturinë, gjithmonë për gjëra abstrakte, për gjëra që nuk ekzistojnë ose për diçka që është thjesht një fasadë, por kur për atë që kemi vërtet nevojë. Në realitet, do të mjafton të një pyetje t'ju drejtonim njerëzve. Sepse çdo gjë që ndodh në jetën tonë kushtëzohet nga dy, le themi, drejtime. Të qenë urit i lumtur ose të pasurit të drejtë. Dhe nëse ne do t'i drejtojmë dikujt një pyetje, do të jesh i lumtur apo do të kesh të drejtë? Si mendon ti, pjesa më e madhe, si do të përgjigjej? Dua të kem të drejtë. Kështu që i jemi përgjigjur pyetjes pse njerëzit vazhdojnë të jenë të palumtur. Pra, egoja është ajo që është duke çuar botën drejt një konflikti. Dashuria është ajo që e çon botën drejt paqes dhe drejt lumturisë. Kjo është ajo që ju mësoj fëmijëve. Më pëlqeu shumë. Banjola, ke ndonjë gjithë të fundit për të shtuar, po besoj që kuadri ishte goxha plot. Ne si shoqëri duhet jemi si natyrë që të përshtatemi me çfarë do lloj gjëje që na vjen në jetë. Të jemi fleksibël dhe të përgjigjemi sfidave dhe jo të fshihemi atyre dhe të shikojmë që o bobo çfarë po na ndodh tani, ndodhi, ajo çfarë ndodhi, ndodhi. E ata rregullojmë tani dhe si të shikojmë ne një të ardhmë më të mirë për veten tonë. Shumë faleminderit të dyja, u kënaqa shumë nga biseda. Unë për vete mblodha të gjithë energjinë tuaj pozitive, uroj që meqense jemi në fillim të vitit, ta kemi përcjellë edhe tek teleshikuesit edhe pastaj secili sipas mënyrës së tij le ta të mundohet ta aplikojë, të mundohet se ndryshimet si thanë duan kohë që të vëzhgojnë vend. Gëzuar, gëzuar. 2023 është të lumtur. Faleminderit për të gjithë, patjetër. Edhe më meritojmë, meritojmë akoma dhe më mirë. Është vërtet. Okej, mirë. Do t'ju falenderoj që na keni ndjekur. Do t'ju përshëndes duke ju lënë takim ditën e nesërme në orën 11 si çdo ditë në programin Sin Familje. Ju uroj një ditë të bukur.